Angela, edhe një herë të përshëndes. Të lutem na thuaj diçka më shumë mbi këtë ngjarje të ndodhur në orët e para të mëngjesit. Të përshëndes, Ilir, edhe unë një ngjarje e rëndë ka rënditur mëngjesin e sotëm fshatin Shalës së bashkisë së Konispolit. Hyso Islami, 69 vjeç, ka vrarë të shoqen e tij, Shano Islami, me sopatë mëngjesin e sotëm. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 7 të mëngjesit. Ndërsa ky i fundit, pak momente më vonë, është shtyrë nga shkallë duke gjetur vdekjen nga i biri i tij 40 vjeçar. Sifti jetonte me djalin e tij 40 vjeçar, i cili ishte i divorcuar dhe ishte kthyer në fshat për të jetuar së bashku me prindrit. Ndërsa në momentin që ka ndodhur vrasja e 66 vjeçares Shano Islami, prezente ka qenë edhe mbesa e tyre, pra vajza e djalit 40 vjeçar Klement Islamit, ka qenë ajo e cila ka gjetur të vrarë gjyshen e më pas ka thirrur fijatin kry fundit pasi ka mbritur pra djali i çiftit në banesë duke gjetur të jemën e tij të vrarë nga jati. Ka filluar të debatoj verbalisht me tjatin duke shtyra të nga shkallët e kryë fundit ka gjetur për pasoj vdekin. Si pas hetimeve dhe në tani, burimi konflikti dyshohet të jetë banal të kësa nuk tjetë nëse qëti ka patur edhe më herë të debatet të vazhdueshme apo problematikat saktuara. Po, qëfar dim në lidhje me 69 vjeçarin, Angela? 69 vjeçari banor i zonës, paktën nga ato kontakte që kemi mundur tani të sigurojmë me banorët e fshatit Shalës, nuk dihet të jetë një tip problematik, ndërsa mëngjesin e sotëm, duke se diçka kishte nisur e qetë, kur ndërsa i kishte filluar rutinën e tij të mëngjesit duke nxjerr në fush bagtit, ndërsa është kthyer përsëri në orën 7 të mëngjesit në banesë për të nisur edhe konfliktin verbal i cili më pas përfundoi në një tragjedi me shoqen e tij. Po i biri i tij, Angela, është ndaluar nga ana e forcave të policisë në momentin që flasim? Patjetër, i biri në momentin kur ngjarja ka ndodhur ka qenë duke konsumuar kafe në një lokal aty pranë teksa është lajmëruar në telefon nga e bija e tij për ngjarjen pas asaj që ka ndodhur më pas pasi ka shtyrë tjetrin nga shkallët dhe ky i fundit 69 vjeçari ka gjetur vdekjen 40 vjeçari padyshim që është shoqëruar nga forcat e policisë pasi janë nxjerrë trupat e viktimave është shoqëruar edhe 40 vjeçari në komisariatin e policisë për detaje të mëtejshme për ngjarjen se çfarë ka ndodhur. Mirë, Angela, për detajet tjera, sigurisht që do të mbetemi në kontakt në lidhje me këtë ngjarje të rëndë të ndodhur në fshatin Shalës në Konispol, ku një 69 vjeçar ka vrarë me sëpatë bashkëshorten e tij, Shano Islami, e mëtej dyshohet se pikrisht djali i 69 vjeçarit ka vrarë babain e tij. Megjithse ka ende hije për sa i përket kësaj ngjarje, grupi hetimor ndodhet në banesën e 69 vjeçarit për të sqaruar të gjitha rrethanat e këtij krimi në familje ndodhur në orët e para të mëngjesit, pra pikërisht në Konispol në fshatin Shalës.